Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, po takohem shumë vonë me ju, me thënë drejtën, për të sjellur pranë jush një video, një ngjarje që ka ndodhur në Adana të Turqisë. Pse do ta komentoj këtë ngjarje? Më preku shumë dhimbja që ky fëmijë ka përjetuar. Do me thënë është me kokë të plasur, me shpinë të thyer, nga ky njeri të mërshëm i cili afrohet, do me thënë e ndjek këtë fëmiu, i cili duket që mund tjetë një 7 vjeç, 8 vjeç, hajt maksimumi 9 vjeç, nuk është më i madh, dhe mundohet që ta godet. Do me thënë, videoja është bërë virale në rrjetin social TikTok, videon e shfaqim edhe ne. Do me thënë, duket që fëmia vrapon për të hyrë në shtëpinë e tij, sepse ky burr i cili duket që është maksimum 38 vjeç, po e përndjek këtë fëmijë, po i vrapon. Do me thënë, ky fëmijë mund të ketë lozur në lagjen e tij, mund të jetë argëtuar dhe mund ta ketë penguar pak e shumë këtë burr. Dhe ky burr do me thënë pa ndjenjë fare, vrapon pas shkallave, e tërheq këtë fëmijë, edhe tërheqën nga pjesa e lartë e shkallave, zvar e gjuan në tokë. Do me thënë është një tmerr që ky fëmijë ka përjetuar. Por shpejtësia e madhe e xhandarmërisë turke, do me thënë në rasti ka ndodhur në Adana, që tek turqit po ma habit ky fakti si mundet të sillen kështu me fëmijët. Unë kam komentuar dhe kam trajtuar shumë rastin edhe të Narin Gyran, vajza 8 vjeçare që u ekzekutua nga nëna e saj, nga xhaxhai dhe nga vllau, do me thënë që u vranë në shtëpinë e saj. Por ky rast sot më ka befasuar dhe më ka tronditur komplet se çfarë njerëz mund të jenë këto njerëz që hakmeren, trajtojnë një fëmijë në këtë gjendje. Do me thënë, e merr fëmijën dhe e gjuan në rrugë, prej lart të shkallët dhe gjuan në rrugë. Detaje nuk është se ka dhënë shumë policia se për çfarë arsye ka ndodhur, po duket që ky njeri, që unë nuk mund ta quaj njeri, po mund ta quaj një monster, ka probleme psikologjike, se një njeri normal nuk mund të ketë atë nivel të nervozës për të mos patur fare mëshirë dhe për të mos patur fare ndjenjë për një fëmijë, për të mos e ndjerë si fëmijën e vet. Po do me thënë, ai e merr, e gjuan në tokë dhe e lë fëmijën ashtu, me shpinë të thyme, me kokë të plasme, o zoti i madh, do me thënë, vetëm ai fëmijë e di se çka ka kaluar, dhe ai fëmijë mundoi që të mbrohet, imagjinoni sa e dhimbshme është. Mundoi që të mbrohet dhe kapet për ca hekura tek shtëpia vet, vetëm që të shpëton, do me thënë, mos arije në dorën e këtij monstrumit, sepse këto janë monstruma. Unë nuk e kuptoj një gjë, do me thënë, sa duhet njerëzit të kuptojnë që jeta është shumë e bukur, dhe pse me një fëmijë duhet të sillesh në këtë formë. Ai është fëmijë në fund të ditës. Çfarë mund të ketë bërë ai atë gabimin e madh që ti ta akmeresh deri në këtë nivel, që do me thënë ta vrasësh atë fëmijë, ta gjuash në tokë, ta maltretosh atë fëmijë. Do me thënë, kjo është e tmerrshme, është e pa imagjinueshme, është e pa diskutueshme. Policia e kanë marrur në mbrojtje, do me thënë, fëmijën, me patjetër që fëmia është në spitalin e Adanas, i merr të gjitha kurat e mundshme, shiqyrit Zotit, është mirë me shëndet, do me thënë është gjallë, se mirë me shëndet nuk mund të themi, sepse ai ka rënë në kokë edhe mund të jetë i lënduar. Do me thënë, policia turke nuk ka nxjerr asnjë lloj deklarate për këtë fëmijë, vetëm do me thënë ka dalë videoja e filmuar nga kamerat e shtëpive apo banesave, se si ky fëmijë është tërhequr dhe se si, do me thënë, ka ardhur situata deri në këtë gjendje që ky fëmijë sot është në gjendje të rëndë. Ai e ka lënë duke qarë, e ka lënë, do me thënë, duke u lutur për shpëtim, për ndihmë, edhe ka ikur. Kjo është e pa imagjinueshme, do me thënë, se çfarë ka ndodhur. Unë apeloj të gjithë
fëmijët tanë, prindërit tanë që të kenë kujdes me fëmijët. Uroj me zemër që njerëzit të marrin shembull nga këto fenomene dhe të mos i bëjnë të njëjta gjëra te ne, sepse fatkeqësisht nuk e kuptoj çfarë është kjo gjëja, po Turqia këtë kohën e fundit ka shumë histori të tilla me fëmijë që mua po më befason dhe unë e pyes veten se çfarë i shtyn këto njerëz, domethënë disa njerëz atje që të jenë kaq kafshëror, që të jenë kaq jo normale, se më thënë për të bërë këtë gjën që ka bërë ky kafsha, duhet të jesh fare pa ndjenja, domethënë duhet të jesh një akmarrës i madh, se ç'a mund të ketë bërë ky fëmia? Ç'a mund të ketë bërë ky fëmia? Domethënë e i ka vrarë nënën, babën, ç'a i ka bërë ky fëmijë? Hajt ja mund ta ketë tepruar në rrugë, mund t'ja ketë zënë rrugën, mund ta ketë ngacmuar në një farë mënyre, po deri në atë pikën që domethënë ta gjuan kritësisht në tokë dhe ta sjellën deri në këtë gjendje. Kjo është e tmerrshme që unë thënë po shoh në Turqi dhe po komentoj si gazetar, domethënë kjo është jo normale, kjo është diçka që lidhet me mendjen budallaki. Policia më njëherë ka marrë masa, ky vrasës do merr dënimin e tij me patjetër që po. Do dënohet me patjetër që po, dhe nuk do lejohet, nuk do tolerohet më një gjë e këtillë. Domethënë për këtë rast e gjitha Adanaja është ngritur në protestë. Adana nuk është një vend i vogël, është një vend shumë i madh, por siç duket kultura e këtyre është pak si kulturë hakmarrëse në një farë mënyre, dhe realisht ky plera, se unë nuk dua t'i them këtij njeri, flas në këtë gjuhën e popullit, më nuk flas në gjuhën e bukur të gazetarit, sepse nuk meriton të flasësh në atë gjuhë. Ky tenton në për të gjitha forma që t'i akmerret këtij fëmiu të vogël, që në fakt është për të ardhur keq, është gjyna dhe është çnjerëzore. Ky rast më ka befasuar, më ka shokuar dhe doja ta ndaj me ju. Doja t'ju jap një informacion. Dua të marr mendimin tuaj si e vlerësoni ju, si e komentoni ju, si u duket ju në fakt kjo gjë, dhe si do të kishin vepruar ju në këtë formë, në qoftë se do të kishit parë një fëmijë që vërtet po maltretohet, po keq trajtohet nga një njeri që edhe vetë nuk e kupton dot se çfarë ka bërë. Unë uroj që kjo videoja mos na e bllokoj këtë video, por gjithsesi unë doja ta ndaj me ju dhe dua të marr mendimin tuaj. Fëmijët janë dhurat nga Zoti, fëmia është gjithmonë i pafajshëm, doni fëmijët tuaj sepse janë amaneti juaj.